Ilir Meta ka lindur më 24 mars 1969 në Skrapar. Fakultetin ekonomik dhe masterin për integrim ekonomik e kreu në Universitetin e Tiranës. Fati i tij politik bëri që Ilir Meta të përballet me përplasjet më të forta politike të qeverisë në vend. Zgjedhjet e vitit 2001 nuk u pranuan nga opozita dhe sërish Meta shfaqet si protagonisti zgjidhjes së problemit duke kontribuar në zgjedhjen e presidentit të parë konsensual në periudhën e tranzicionit. Ilir Meta ka lindur në 24 mars të vitit 1969 në Skrapar, ka mbaruar fakultet ekonomik dhe master për integrim ekonomik në Universitetin e Tiranës. Në vitin 92, Meta ishe një ndër themeluesit kryesor të forumit të rinisë euro-socialiste, ku dhe zgjidhet në kryetari Freshit. Një vit më pas, zgjidhet antari kryesisë së Partisë Socialiste dhe në kryetari saj, post në cilin do tjetë për 3 vite. Në vitin e vështirë 96 për politikën dhe vendin, Ilir Meta si besohet post i sekretarit për marrëdhëniet ndërkombëtare, dhe vetëm një vit më vonë merr detyrën e të parit të socialistëve të Tiranës. Në gjeneratën e politikanëve të rinj që socialistët i besuan qeverisin e vendit, është Ilir Meta i cili ende pa i mbushur të 30-tat në vitin 98 zgjidhet zëvendës kryeministër Shqipërisë. Në ditët më të vështira për vendin dhe kombin, 99-2002, Ilir Meta zgjidhet kryeministër Shqipërisë. Rimëkombja e vendit pas luftës së Kosovës, kur u përballua fluksi i më shumë se 1 milion shqiptarëve të dëbuar, çlirimi i Kosovës, rimëkombja e saj dhe shpërthimet e dy konflikteve në Luginën e Preshevës dhe Maqedoni, e gjeni Ilir Meta në krye të qeverisë shqiptare. Fati i tij politik bëri që Ilir Meta të përballet dhe me përplasjet më të forta politike dhe qeverisës në vend. Zgjedhjet e vitit 2001 nuk u pranuan nga opozita dhe sërish Meta shfaqet si protagonist i zgjedhjes së problemit, duke kontribuar në zgjedhjen e presidentit të parë konsensual në periudhën e tranzicionit. Ilir Meta është protagonist i përplasjeve të forta dhe brenda Partisë Socialiste, ku për herë të parë shfaqet fraksioni i parë. Ai mendimi ndryshe, ky mendimi ndryshëm, me që nuk gjeti terren në parti me KPD-n, e krijoi parakushte për themeluar lëvizjen socialiste për integrim. Ishte kjo periudha kur ai si zëvendës kryeministër dhe ministër jashtëm nuk arriti të ndryshojë mendësinë qeverisëse të një kupole që për Ilir Metën dhe bashkëmendimtarët e tij nuk po ndryshonte dot. Me vetëm 8 deputet të shkëputur nga Partia Socialiste, në vitin 2004 Ilir Meta arriti jo vetëm të krijojë një parti të qëndrueshme, por një parti parlamentare vendimtare për fatet e vendit. Staturën e një politikani kalibri, Ilir Meta e dëshmoi në vitin 2008, kur dy partitë të mëdha, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, vendosën të ndryshojnë kushtetutën në kurrizje të interesave të partive të vogla, siç ishte në atë kohë Lëvizja Socialiste për Integrim. 48 vjeçari Ilir Meta, babai 3 fëmijëve, votohet si presidenti i Shtatit Republikës së Shqipërisë Demokratike. Unë do të bëj gjithçka që ju sikoj besimin tuaj. Faleminderit.